Përshëndetje, vje, unë jam Rea, për të gjithë si ju që nuk më njini dhe më shsevini në videot e mija të preferuara, ku unë ikinë për dyqane, që janë me të shmime të ulta dhe ju të regoj se qëfar kam blerë, sepse në që përse ikinë me një dyqan që janë shmimet mesatara apo të larta, mund të ikinë që të gjithë që kështu rrugë të mbarë. Këtu jemi për ekonomi, këtu jemi për kursim, këtu jemi për gjëra të lezetshme, por me pak lek, sepse të gjithë duam në fund të ditës të kursejmë dhe të shikojmë gjëra cute. Prandaj, unë mendova që të filmoja tek një video, tek një dyqan që në fakt e kam parë online në Instagram gjatë gjithë kohës. Euroshop e ka emrin. Më ka dalë nuk është se ndjek, thjesht më ka dalë në Instagram dhe pash se ku ishte vendi dhe kisha afër lagjes tek Karburant Fredi, këtu lart tek tek spitalet. Dhe thash pse mos të ikë ta provoj, ta shikoj. U bëra kurioze në fakt, sepse po shikoja te faqja dhe kishte çmime shumë të ulta, nuk e di për cilësinë, thash më mirë të shikoj dhe prandaj do t'ju jap disa filme me të vogla të dyqanit dhe pastaj do ju tregoj se çfarë bleva unë. Ishte shumë gjëra interesante, më ishte edhe pjesa e kosmetikës, make-upve, nuk mora asnjë make-up, sepse kisha frikë të provoja në qoftë se do ishin të mirë, por furçat në fakt duhet i provoj, sepse nuk besoj se do sjellin ndonjë dëm në fytyrë. Prandaj dua të tregoj të gjitha gjërat që bleva unë, sepse bleva goxha dhe sa lek harxova. Kjo video nuk është fare sponsorizuar, nuk kam fare lidhje as nuk e njoh fare kush e ka e kush e ka. Do them gjërat që më pëlqyen dhe gjërat që s'më pëlqyen tek dyqani. Do nisim me të treguar gjërat që bleva. Tani, në që fse pat video në fundit, ku nga isha bërë një sfit që ha 24 orë ushim Leila, ishe me Leila dhe me kap Leila që ishte shumë fani, unë për darë konsumova lakër Leila, edhe e vendosa në një tepsi si kjo, por tepsia u thyë gjatë pjekje, sepse arriti në cëci që nuk mund të përbalon të dotë. Dhe kur pash në foto, është vetëm për salat, nuk është për pritë se e ka këtu, nuk është për furë, pra nda e është gabimi im, ajo pyë, e bleva 2000 lek, por në qofë se blini një si kjo, që mund të përdo një për salat, për një që tjetë është fërë të dojë zëmra, është shumë e mirë për të mirë me 2000 lek, unë e bleva, për atë që e doja unë ishte super, po ja që nuk kishte rezultat. Tani, dhe të regoj gjërat e tjera që kam marë. Dyqani përdor këtë qeskën që ju tregova. Kjo, gjë që nuk më pëlqen, do doja më shumë që qeska të kishte logon e dyqanit, e vendit çka më të rëndësishme, ku ta di unë dhe ti kur e blej ndihesh më mirë, që dhe ato lek, sa të marrësh këtë qeskë që e merr edhe në treg. Por do tregoj gjërat për qeskën. Shumë keq, me ato reklamime që bën në Instagram, se që realisht bën shumë reklamime dhe besoj se juve ju ka dalë Euroshopi, mund që të ti përdorësh për të bërë një logo, reklamime të mirë, për pjesën e qeseve. Tani mora këtë gotën, që është shumë e bukur, e mora 1000 lek, është për verë, mund të bëjnë një koktejl të lezetshëm, ose për akullore, do me të më përqen, ka këtë ngjyrën rozë shumë të bukur si kristal, edhe besoj se e bëra mirë që e mora, për 1000 lek ishte e fundit, aty ku vajta unë, nuk e di në qoftë se sjellin të reja,
unë do bëj xhiro prap pas një muaj dhe do ju them në çfarë do sillen të reja. Kishte gota të tjera që kushtonin 1500 lek. Këtë mora unë vetëm një, më qan vetëm një person dhe vetëm një mora. Hajde gëzuar tani. Ta vendosim këtu, tani do ju tregoj të gjërat e tjera. Mora këto që është komplet, edhe kjo kushton të 2000 lek, ka këtë si peruka dhe luka, me format të ndryshme. Ta hapë se se kam hapur dhe se kam parë. Ne kam njerë që nuk më të qenë, por do t'i laj. Ne jem me bambu, po me bambu janë. Por janë të rezeqme. Kjo bambuja duke që një këshire. Do t'i laj mirë, do t'i laj pak me ujtë ngrohtë, me test. Edhe për 2000 lekë të treja këto, janë mirë. A 1500, për t'i shikonje, të kam faturën. Për t'a gjenë e punë fare faturën, po 2000 lekë më duke që kushtonin. 3 copë, 4 copë, mendoj se shumë mirë për pjesën e lekëve, pra nda e mora më duheshin. Mendoj se edhe kuzhina do duket më kjot kur ka e kuzhinë e dru. Tani mora këto që këto më pëlqyen më shumë, ishin a 1500 lekë dhe më sugjeroj që të gjithve, po me 1500 lekë ishin, janë këto, kornizat që janë në gjam, janë shumë të bukra, është e rëndë, është tamam, do e hapë tani si kam hapur, edhe më pëlqyen sepse kanë për masat që unë dua, janë A4 dhe do t'i vendos të kloma e gjumit, do fotokopioj disa gjërat të bukra, mund të mbani dokumentat edhe nuk e di, mund të mbani qëfar të do një diplomë, për të mërë një diplomë, mbani këto mund t'i mbani dhe kështu, do pa thënë, unë do t'i mbani kështu, sepse kështu më përqenjë t'i mbani kornizat. Për 1500 lek janë super të mira, sepse dhe gjambo kam parë që janë shumë shtrënd, janë 3000 lek 2500, 3-4 që kam blerë për shpi që janë të zeza me kornisë të zezë, në që se i keni vërre, i kam marrë të gjambë ato, kurse me 1500 lek ku ka më mirë të marrësh, është qelq ose kalçuk, nuk e di, edhe gogja për masë madhe. Mora 2, në që do i keni marrë pra, do t'i vendos printet që unë dua dhe do t'ju them se si duken. Do bëjmë një video për dekorimin e shtëpis, sepse i kam shumë qenë këto video dhe po mendoj të bëjnë një gjithë lezeqme të shpia. Por të bëjnë një herë do të regoj një shpim, pas e dhe të ke video tjetër. Që kështu, besoj se ishtë një blerje super super e mirë ajo për kornizat. Tani dhe do të regoj super blerje në tjetër, 1400 lek është kjo dhe ka formë kubacke, me pëlqen shumë. Këtu dua të bëjnë mbëlsira, mund të bëjmë plot gjërat të këto dhe kanë super form dhe besoj se dhe keku i vogël e mbëlsira dhe tani super mirë. Nuk e di, ka plot receta që mund të gatuash këtu, kam parë në internet pa fund, kam parë në ato që mund të bëjë si biskotë me jogurt, sipër dhe me fruta dhe ato dua t'i provoj, dhe besoj më dua një tepsi si kjo për 1400 lekë gjuna më stabilie. Materiali më duket i mirë tani, se di do e përdor dhe do t'ju them në qëse ja vlen ose jo. Mora këto fikat që mendoj se është blerja më super që kam bërë, për 1400 lek këto super 3 fika që janë super të mira, më duken, të më dam, duken s'ko presin, do i hap tani dhe do t'i përvoj në që se bëj, apo në më bëjnë, që se i bleva hot, apo jo. S'po i hap dot, ja hapa, me s'oj se bëjnë. Zjeri mjetik, mjeti rezik shumë. Mirë, shumë mirë që nga për fruta përrimet. Oh! Që nga shumë, shumë mirë. Më prisa kartonin shumë, po këtë letrën e për këtë kalçukun. Wow, dhe kalçukun e bleu. Të gjemë. Okej, ja blej, super. Tre fika për 1400 lek. Që nga ndetë të zepshme. Dhe super sugjeroj këto fikat. Bërra super një që i bleba. Më duesh që nëse kisha vdekur me ato thika që kisha. Tani, lëja tjetër, mora këtë, që është për perimet, për frutat, është kjo drasa, tani do të hapë këtë drasën, në ndimën e kësaj thikës.
edhe do ta shikojmë në qofse. A që mirë sa duket? Okej, okay, që nga kështu. Nuk po pëlqen që nuk është dru, edhe unë mendoja se ishte dru. Dhe që nga pak e rëshkishme. Do me të, edhe rëshkish ka pak. Nuk e di se si do jetë në aplikimin e grirjeve të frutave dhe perimeve, por hajtë 2 metër mora dhe për bukuria të kushinat të avarin për belezeqëm. Kurse mund të përsh edhe në një tambas si pjatë, për pjesën që mund të përsh pak e djatë, pak salam, proshut, ulin, edhe këshu ashtu, dhe mund të duket lezeqëm, nuk është se shkon dëmë, më pëlqen dhe e merja prapë. Tani nuk e din që fësë të merja dhe e provoj njerë se si është korporet perime dhe frutat, dhe se është shket pak, po se di, nuk e di, nuk e di. Këta provoj me të këta një shumë. Besoj se është mirë, mjaftur shumë mirë. Për 2000 lek më pëlqen në shëmate. Tani gjëra të mbarojnë, ose mësa mbaruan, mora këtë ngjitësin, që është kështu. Më duk super në gjitë si fort, kam shumë qëre që më duen në gjitur atu të shpia. Atu të shpia të më thënë, të kësi atak, ishte bashk 1400 lek. Dhe po më të gjuna që mos të blia, më gjithë më duhet gjitë për atletat, për gjërat. Kjo plus është për të në gjitur dhe drurin. Për të në gjitur, që nga kjo, parke, jo, kjo është tharës. Sorry, kjo dhe tharësi. Rit? Po, kë është në gjitësi dhe me këta e thani bje si për si Sprite dhe thaj direkt që nga dhe për në gjitën e parketit që nga shumë e forë do me të për në gjitën e parketit që nga më shumë për pas shyra edhe me këta e thani aplikon. Ok, më përqen kjo mëra si në gjitës po doli shumë mirë dhe kështu tani e fundit dhe më e bukura në duke të ka gjëra kisha e fundit dhe më e bukura është kjo tapet që e mora dhe këtë 2000 lek, shikoni sa i bukur është, realisht është super, është kështu. Mbrapsht është kështu në tapeti. Më pëlqen kjo ngjyrë, kishte dhe ngjyra të tjera, por me këtë ngjyrën u fiksova dhe thash do e marrë, ishte e fundit. A duke pajta unë se ka edhe një dyqan tjetër, më duke të dyqani, shikoni në Instagram. Euro Shop e ka. Por, thjesht nuk po përqende, sepse kishte këtë njollën këtu. Nuk e di, do shta ishtë kakë qëni. Nuk bëse tjetë kakë qëni. Por, nuk e di çfarë është, po duke si kakë qëni. Do mundohem të laj, do t'i hendë në një gjë për të larë. Dhe isha dhe lajtë. E në qofë se nuk lajë, do t'a vendos pak në cekë, që mos të duket, sepse më përqeu shumë gjyra të pëtën, do t'a vendos këtu poshtë të kuzhina. Për 2000 lek, ka super material, super i put, dhe të tjera të gjithë shumë të mira për tualetin e për të gjitha. Ka parte Berlin Text që i ka gjast me të reja, po këshu si të përdorura, dhe kushtonin atë 8, na 10, do bërë gati që ta mere, dhe rëgjera 10-8000 lek, edhe të reja këtu të medresea a që jam. Dhe jo, thash, madje pashe të përdora këtu tek uzina Dinamo dhe ishin nga 5-6 të përdora të rjepura dhe për 2000 lek e re, na qesh, sepse është e but, mund t'a bësh kështu, dhe me të rrësh, e si arrush. Dhe nuk e di është blerja më e bukur dhe më e mirë që më ka bërë gjatë gjithë jetës time me kaq pak lek, se pisha kata nëse e bërave. Po jo, realisht më përqeu shumë. Më përqeu! Pasaj kisha ato të tjera që kishte të kuqe si kjo që është si më qofare. Kishte edhe me lara, me si që dini ju. Ato nuk e shumë më pëlqyen, kjo më pëlqyen më shumë është fix. Kombinimi më i bukur që mund të ketë një tapet. Për së se ja vlen që të hidhë një sy, unë vajta, knaqa, për së se do i ki prap. Pas nuk më intereson fare, i ndishni në Instagram apo i këtë një se ju thash edhe njerë nuk është fare reklamim. Unë arxova lek, kam dhe faturën, po s'pe gjithë do të faturën të ne. Nga një faturë, ja, kjo është e para, 13.400 lek fatura, kurse fatura tjetër që ishte e tavës, sepse tavën e mora pak më vëllë dhe harrova dhe u këtheva prapë, për ta marë, e kështë alën atë të e këtë në nënku,
edhe nuk e kisha marrë, nuk e kisha paguar, nuk e kisha kaluar fare, dhe vara dhe tapën 2000 lekë dhe sa 15.400 lekë kaqova. Dhe kjo ishte videoja ju, faleminderit shumë që u bët pjesë në videon time, që e pata të dhe hargjua të konga jeta juaj, duke me parë mua, shpresoj që ju të ke marrë sa më mirë të kjo, të jeni mirë dhe... faleminderit, realisht faleminderit që shikoni videot e mia, jemi rritur ka shumë, jam afër 15.000 ndjekësa, wow, nuk më besohet. Më ngjan e pa mundur, nuk e di si më duket, sikur nuk jam unë. Dhe realisht kjo është vetëm fal jush që më ndiqni, harxhoni konga jeta juaj duke më parë mua, nuk e di. Faleminderit, realisht shumë faleminderit. Shpresoj që t'ju këtë pëlqyer videoja dhe mos t'ju kemë mërzitur dhe ju lutem të bëni një like, të më ndiqni këtu në Instagram dhe në YouTube. Dhe jo, nuk e di, të bëjmë 15k. Sa qep. Wow, nuk më besohet. Okej, unë nuk pushoj se followeri. Sot kam follower mjaft, tregova mjaft, shpresoj që t'ju këtë pëlqyer videoja. Ika. Po, shifemi nesër në video tjetër. Po.